Nënshidhe me kafen e mëngjesit në dorë, dhjetra e qytetarë nisën ditën e martë duke pritur për orë të tëra para sporteleve të Bankës Kombëtare Tregtare. Qytetarët shprehen se numri rradhës që ata marrin nga bankat nuk respektohen pasi klientët futen në mënyrë të pabarabartë. Dhe të kanë rregull ai, ai shtret numra hiç në rrim kët. Kanë ata aty, ka shërbim, ka arka. Un pres mu fut arka, i futi shërbim në rradh për me. Ai duhet me dal me thimë, dha numri, un sa shkaj rri or me marr numrin një herë. Ma në një lakë, bëj këtë shit pa u kamerën, tash bërtetaj, tash hapni, hapni, dhe i tash ka kanë shumë. Duhet me da një polis të. Ata thonë se presin për shërbime të ndryshme të bankës për më shumë se 2 orë. Dhe edhe një kam i orë, të më thonë, edhe në i orë së tjetër. Paga shumë, i bje dhe 2 orë shumë. Dikut e një 25 veta para kisha. Kam për të atë sajtë në një numër logari e kështë. Do t'ja dërgoj dikujt. Ka, janë 2 sportele, punoj me 2 sportele, po... Hanë, do presin. Po të bëjmë ato pagesat e biznesit, të data fundit 3 mujorshit. Në shumë raste, qytetarët nuk mbajnë rradhë për të pritur, ndërsa me mbërritjen e medjave, punonjësit e sigurisë udhëzojnë qytetarët të shpërndahen. Klientët e bankës janë të moshave të ndryshme, mes tyre dhe të moshuar e pensionistë të cilët nuk lejohen të dalin nga banesat. Rradhët e gjata pranë Bankës Kombëtare Tregtare kanë bërë që një pjesë e klientëve të ndëshkohen nga policia për shkak të tejkalimit të orarit të lejuar.